Kryeministri Edi Rama ka inspektuar kantierin e Lungomare 4, një projekt që synon të kthehet në një tjetër pikë atraktive për turizmin bregdetar. Gjatë vizitës në teren, kreu i qeverisë theksoi rëndësinë e këtij investimi për rritjen e vlerës së pronës dhe zhvillimin e qëndrueshëm të zonës. Këtu jemi në kantierin e Lungomare 4, që është vazhdimi nga kraun perëndimor tashmë të Lungomares. Është një projekt fillestar me gjatësi rreth 500 metra linear, i cili parashikon shëndetoren me gjerësi rreth 7 metra, ashtu si dhe një pistë për biçikletat prej 2 metra. Projekti gjithashtu parashikon dhe sistemimin e erës. Janë bërë gjitha punimet nëntoksore, punimet e betonit, sistemet e vaditës, sistemi ndriçimit vjen mbasar. Synimi është që deri në 15 maj kjo pjesë e shëndetores të jetë mbyllur dhe sistemuar, në mënyrë që për sezonin turistik të jetë e gatshme për të shfrytzuar nga qytetarët e Vlorës dhe nga turistët gjithashtu. Gjatë inspektimit, Rama kishte edhe një kërkesë për parkimet. Kemi lidhur kontratën, ishte për zbardhim lere dhe çështje funditësh. Sa vende gati? 250 poste parkimi. Aty të sheshi? Jo, këtu te universiteti, po. Ndërkohë që po mbyllin procedurën dhe për parkimin tjetër në Lungomare. Praktikisht janë dy parkime të fuqishme për pjesën e Vlorës dhe për pjesën e akomodimit të flukseve turistike. Në Lungomare dhe një katë në të vë? Një katë, edhe këtu një katë është, sepse janë shumë afër detit dhe gjithmonë kjo frika se si faqe ishe e madhe, por zgjidhja që gjetën projektuesët, ju e dini që munduan të ruani një pjesë të pemëve, pjesën e pemëve kryesore, dhe kanë gjetë një zgjidhje që dhe ruajnë pemët edhe shkojnë për pemët që do mbillen, mos jetë thjesht pemë pastaj mbi parkim, po të jenë pemë që shkojnë deri në tokë, që ka redukuar pak sipërfaqe, por nga ana tjetër se zgjidhja është nuk është thjesht parkim, është parkimi dhe një park i ri dhe një shesh i ri përpara universitetit. Kanë të dyja të kombinuara. Kanë parë projektin është shënduar shumë. Po kjo Lungomare do ndihmojë shumë. Megjithatë duhet të identifikojmë vende të tjera për parkime, duhet bërë një gjë e re komplet për parkime. Sipas qeverisë, interesi i shtuar i vizitorëve të huaj dhe emigrantëve shqiptar po e transformon Bregdetin në një kantier investimesh kapitale. Projekti i Lungomare 4 pritet të përfundojë brenda fateve, duke i dhënë qytetit një dimension të ri turistik dhe ekonomik.